Hoq, të merret e ditës gjykimit. A ka mundësi me na tregu si do të jetë, çfarë të merret do të ketë ditën e gjykimit? Të merret e ditës gjykimit janë të hatashme. Faktikisht do të thonë që logjika e njerit është kudon të marrohet vetëm se kur i mediton rreth tyre. Për këtë arsye Allahu xhel faktikisht na i ka paraqitur disa skena të cilët do të ndodhen ditën e gjykimit që njeriu të jetë i përgatitur. Për shkak se ai qeli nuk friket për ditën e provimit, ditën e testit, faktikisht s'ka mundësi të përgatitet edhe për atë ditë. Kjo është aludon jo për të na friksuar neve që ne mos faqim për Allahut. Se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë kush ka dëshirë të takohet me Allahut, Allahu dëshiron të takojë me ta. Mirë, po për ta bërë punën me bash dëshirë Allahu të takojë me ta dhe ne mos bash dëshirë me ta, s'ka dëshirë se duhet të përgatitet për atë ditë. Atë ditë do të ndodhin katastrofët e mëdha, ku Allahu si për shembull e përmend se në atë ditë do të fiken dritat, do të fike drita e diellit. Yje do të humbin. Ditën e gjykimit kodrat shprishen sikur leshi shprishur bot. Me një transmetim me një ajet thot Allahu azza wa jall, kodrat janë shkrin sikur me qen katran. Dielli zbret mbi kokat e njerëzve. Ditën e gjykimit, që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, njerëz të zhitur në djersë. Po më të mërshme se kjo është ardhja e xhenemit. Që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se do sjellet xhenemi atë ditë. Prej nga sjellet Allahu alem. Megjithatë, thot do të sjellet xhenemi i lidhur me 70.000 litar. Çdo litar e marr nga 70.000 melek. Me i pështuni melekut do t'i gëlltisë dhe banorët e xhenetit. Edhe xhenemi e nxjerr një zonë të trishtueshëm që nuk kanë përjetuar krijesat kur zonë më trishtueshëm se ajo. Dhe treta për atinve është kallabalëk i madh. Njerëzit të zhitur në gjersë qëndrojnë në kamë për Allah, të uritur, të etur, të merë. Dhe priqje që nuk dijet çka do të ndodhë dhe me ne, kur do të fillon logaritë, si do t'jipet libri, sa do të peshojnë veprat e ti, do të përgëzohet apo do të qërtohet, do të ndëshkohet apo do të shpërblejet. Pra në ditë Allahu e ka përshkrujt në jetet Kurani Kerimit, as një njeri nuk e njef as kende vetëm vetën vetë. Ska gjë, vlabi jem, një moj. Ska as kush, në ditë ku të rinjallën, thotë Allahu azza wa jall, i harrojnë farefisnin, i harrojnë lidhë shmërin, njeri du t'ik nga prindë të ti, njeri du të distancuat nga bashkëshorët e ti, njeri du të distancuat nga fëmijët e vi. Deri sa ka thonë Allahu, kriminellet atë ditë janë në gjendje që krimin e tyre që janë veshin dhe fëmijëve të vetë. Sot në gjendje janë shpirtin e vetë të jepë për fëmijët e vetë, ditën e gjykimit tenton që krimin gjunojnë që janë veshë fëmijëve të vetë. Parë mendoj sa trishtim i madhë dhe sa të merri madhë Allahu në rujtë. Amin.